Alan, erdha me të vetë për një punë në diçka se. Çka gotë estra, po, erdhno? E qyre ti Valon Biba e ko një çikë, e thash e t'ja lypja se. Për kënë stëra, boj? E për djolin e Beqës se Krrokin. E për të kallxoj, e Valon djolë si ai haker është. Ai ti djolë. Po, edhe? Edhe erdha me të vetë, me të vetë ty se ti Bibën e njeh edhe çikën e tij e njeh. Edhe unë e njoh çikën e tij, ja kom folë në Messenger me ta, se? E thash të veti, a bën more me lidhë mi qasi me ta, ja, se? Për kon ti gjallë për vetë ti Valonin, a bën me lidhë mi qasi? Pa ti Biba e veta Valonin se, e qyre ti, kur ta njohin Serbia Kosovën në shtet pavarur, Po? e tanë na a do të me ja qitë në televizor atë lulën të qelë, flamurin poshtë edhe këtu, E fala Serbia. Një me ti gjallë çka po thua, po në qështu a? Po na shqiptarët gjithë kemi falë. E po Valon, për që edhe na duhet shqiptarët të mësohemi me falë tash në mënyrë kompjuteristike, jo si gjoja si këtë nërë. E ti çka, qyre, bire shkurt, kallzom për shkam këtë s'kam vakt shumë, hajde. E qyre ti Biba, ju marrë dhe shkurt çikën me ta lypë. Jo ishalla, ty bestik fa. Se? Ti gjallë, a në vete ti qysh, për vete pa lypë çikën a? A jam re Allahit më rrëf ti, ha? Qysh për vete? Unë më kom baba i saj ti për vete. Kuku? Pas kështë lajfit krejt, ej! Qysh, more ti tash ma ke pështjell, a ti e baba i saj a une? E, biba, te dhe te, pa më mle këto thora, biba, e, se e ku morë seriozisht këtë punë, nëse. Ani mirë, kallzom, i ta që nuk panaj sen. E s'ka biba i ta që është, ka e të thonë, nëse? A, ti gjallë, shumë, nuk koke enti, shumë jashtë të koke. Shumë mropa pas kemi, të ti gjallë, thash, ai gjallë, a punon e sena veç sa ka që fsillet. Edhe, i kuna është? A është biba i Beqës. Ë? O ti gjallë, e Beqën a që, hec komu, që tu kallzom? Pa, pa, dhe, po, po, kadal, kadal. Pa thëmë, biba, djallë si ai nuk ka. E po të kallzoj, ka webfaqe të vetën. Që që? Këtë vetë gjemve të shpisë ju ka qelë webfaqe. Që që? Edhe ty ta bën nëse ase, me të asasinë. O ti gjallë, kallzom drejt ti mu, asin asasin. Biba, e? A, biba, qyre po të thëmë, ai asina, asina. A mo me të asasina. Edhe shtyju, edhe shtyju, pas ke hungër, hudrat kalp të pas ke hungër. Tash rregulloj problemin. Kom hungër pasha migjën, A që ja nisi? Më më hongër, ke i që, që, që hëngjë që të rre më të më të. Hëngjë. Pa shto. Tash e hongra një me aromë të kepës. Çfarë ere po vjen? A vjen era kep? Ah, e kënuqi, lumi, Allah e kënuqi. E, era kepët vjen. Po, qyre shka po të tham? Nuk ka nevoj mu bo webfaqe mu. E qyre, qyre, biba, unë po të kallzoj lema ti mu, Beqën mu. O ti gjallë, nuk ka nevoj mu mbaj webfaqe mu, e, se unë e kam Betrintin, nipin tem, ma ka bo webfaqen mu, le që ma ka bo mu, po ja ka bo edhe plakës të bebinës. Ja ka qitë do foto në high five aty, të prashit në ora, me pas sa vizitorët, po hinë të këshyrën aty. Bile këta këfore amerikane, me din. Këta kanë hi aty, kanë kliku aty, kanë shkru komente të mira, të thonë, eu, po mirë, po prashit ka që kjo gru, bre. Po ti do stik fo. E që shë pa të bibo këtë adresën ti ta vizitoj edhe unë? Qyre, unë të marrë vesh, e di, ki qef e sen, amo, aja veç fëtë e beo, ti veç mundesh me ngji për gjami, sen së një bën. A, biba. A, biba, asën e s'po lype ma shumë. E ti gjallë, kallzom dojt, pikaj ti pat ai. E dojt i kopi mu që bobës. A po thu që bën me lidh mi qasi me ta, a gjallë, a i del zot gruz vetë ajo, kallzom. Ah, ko me kënoq, i lumi Allah, ko me kënoq. Veç po të thëm, e si më zdolin që ashtu që kë njerin. Po thua? Ah! Hajde, dajli këu. Ishalla për haj. A ko i mirë? Ndështë Hotmailit, ndështë Yahoo. Jo, jo, në Hotmail mirën vesh, ma let. Ama, qysh e pat? Ka një mail në? Ha? Kroki01@hotmail.com. Veç pak, veç pak, uh! He, uf ty Allahit vroftë me gjithë krokin. Në koftë, qaj kroki qysh po menej unë, e? Ai buçkat i ka, na. Ai zezak është, pse mrajti dojt i kot më qi babës. Ai dojt pale ka i pas ka të Zimbabve, sa Allah po di. Allahit vroftë ty me gjithë beqen. Mos, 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 mos truj po të thëmë. E qysh ta dhashë adresën? Oh, oh. Që qysh ma dhojt. Kroki 01@hotmail.com. Pa ja, mare, mase, mase. Kroki_@hotmail.com. E, mirë, po. Edhe po të thëmë, nuk ka i ve, foton ve, foqen, kjo në high five. Ju, ha? Ja, po i thëmë unë që të të një, një, një foton në high five, edhe ti i thu qikës tonë që të një foton në high five, oh. edhe shihen përmes high five-it. E, mirë, po ka puna. Po që vallë, has që dhash qikën, beqës kur? Po se mëre të tonë për beqën, për për djolin e ti krokin? E, ku e faragji, ku të që s'mi marrë vesh rofet unë. Unë pe di që për gjallë tina, po s'jap, gjalli ti edhe pik. Po pse me s'jap, të s'jap? Ti po harron që para një vjeti unë kesh kam yjtë në me tojmë, ka hinë meqë? Ah, ka që drema ti u hifqin juve, ha? Një me? Pa halo me që se të me toka, jam hinë meqë, asi, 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 na. Qërë të gjallë, jo asine, jo sasine. Ka gjejtë të lypë të asish? E, bi bëm më së më si për thëmë. U të asish, e? Haj, haj! U, u! Ah, be bi bë që që ati ka në herë në dypa. Tripa, tripa. Dypa unë i thëmë. Edhe që shka po të thëmë. Nuk jap qikën se një e para, më ka prek moral, e dim pse? Ma ka thy pasportin. Plus mi ka shti do hakera, kërsh ma ka bo kompjuterin, o ma ka prish be një email, që aty ka shkru, që nuk i shkon që email 13 vete, për një sahat, mu këmë më gjithë e zizë dita. Bash që atë email ka shku ma ka prish, edhe mu më duhet tash paqore me restartu kompjuterin. Biba, a pjep ti besë teri të shtunën? Unë i pi mledhi një 12 hakera edhe të rregulloj qatë problem të kompjuterit. Po që vallë, haj ju. Pa jashti një virus, mi jashtë ashtris kompjuterin nuk e la. Pa ja be biba se një bën kur gjo se e be që e ka ti instalum antivirusën 2H4. Heq se një bën kur gjo se një bën. Uh, uh. Po thua, masi ko ka puna kështu, atëherë pe jap besë të shtunën lirisht për nevojat veta, le të klikon në high five, në Yahoo, në YouTube. E në Messenger, a ko drejt me hi? Në Messenger kanë drejt veç në 18 vjetë të poshtë. Për mi ju. Edhe që po thëm. Në posta antivirusin, më start mërzi unë e kam antivirusin Trojan. Ja lëshoj pik pik, ja bëj kompjuterin. Anë dane, të... Po unë po them mos hen këse sene se së një bën kur gjë. Po biba, Ha. a u kry që kjo punë se krejt puna është mirë, veç qika ka met me thomë pa. Qëre, op, op, op. Në të mete që ashtu, ani, në të shihen për mes high five veç një po të thëm. Pa? Ti jush sa me leq me kërkon. Pa? Që ashtu, se në fund të fundit, unë shka të thëm bëhët, se në shpi tem plaka e me mine vendos. Pa pa të po, biba veç, ok, biba se më do të me shku se sot më rohë dita mësusit. Më rejoknën, po një me. Nga? Ha? E, dhe na, e, masi s'po kem pore mi pagu mësusat, Po, bile, ka një email t'jav qojmë si Valla, qaj së, së, respekti ase. Po ty be. E, E, biba, e, pa, s'ki faj, pasha zotë, e gjynak ta mësu, sa ko rruga të hari s'patën. a që ta dhe doshta më thonë që këta kanë rona na di me punu me kompjutera. Po, vallahi, e ti gjol. E për të thëmë, biba, Ha, ha. Allahi e bekuft abetorën. Amin inshallah. Mësusën Miradia. Amin inshallah. E gjithë mësuskat e mësusat Kosovës. Amin ja rabbil alamin. U, u. Qërë ti gjol, një me, harrova. A ki gru ti? Po, ma biba, që s'kam Jo, për gru, në sena, për din, mësëm ti, mësëm keq kuptot se... Pa jem e di, pa je Po, që... nesër e shtun i bjen 8 marsi. Po. A ti që thoj një fjallë, kur s'ja uron vetë, tani ka kush ja uron. Aaaa, biba, Hajde. veç na ja urojmë. Hajtë ta këqyri qysh ti kishë ja uru plakës tonë. E Bash për plokës këqyri. të më në ja uroj 8 marsin, a më s'kom lul grupe, se tash po ka të vetë shpia të bini lule. Hajde. Unë e qe kështu për shembull. U, hu, për hajtë 8 marsi gro, po, kështë të thonë burra. Për hajtë 8 marsi grot, nonat e Kosovës, veç mas shumë ti për haj e bëj plakës tem Eminës. Emine, më puq. Valon, e kum se jem me laptopa e ne i kanë shumë mërmulloda. E valla burra gra, shka jeni? Qu, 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 qu.